Opozita ju bashkua protestës së thirrur nga Aleanca për Teatrin para bashkisë së kryeqytetit, pas skandalit korruptiv që çoi në pranga drejtues të lartë të bashkisë së Tiranës. Përfaqësues të lartë të Partisë Demokratike dhe deputet protestuan para bashkisë, duke kërkuar një zëri dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj dhe hetimin e tij, jo vetëm për dosjen korruptive 5D, po edhe për afera të tjera. Këtu është kreu i inceratorit Tiranës, këtu është edhe kreu i organizatës kriminale 5D. Këtu është simboli i vjedhjes dhe i korrupsionit. Erjon Veliaj sot nuk do duhet ishte në zyrën e tij të kryetarit të bashkisë, do duhet ishte dhe të shoqëronte 5 vartës të ti, atjen që li ku janë edhe ata. Nuk keni lënë taks pa vjedhur, tende pa vjedhur bashkinë e Tiranës. Unë i bëj një thirrje Erjon Veliaj sot ta shohë mirë këtë poster. Do të mbaj përgjegjësi 1-1 edhe për Ardit Gjoklajn. Në protest morën pjesë edhe përfaqësuesit e Partisë së Lirisë. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta deklaroi se Erjon Veliaj e ka kthyer Tiranën në një lavatrishe të pastrimit të parave, ndërsa akuzoi organet e reja të drejtësisë se synojnë zgjesimin e opozitës. Ato prangat që nuk avës faku, i cili komandoi ka gjykatat, i cili ka qëllim zgjesimin e opozitës, i cili ka tmerr nga fjala e Sali Berishës. Sali Berisha është i lirë, se është në zemrat e gjitha tyre njerëzve që kanë dignitet. Në protest mori pjesë dhe vajza e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha, Argita Maltezi, e cila u bëri thirrje qytetarve të reagojnë për të shembur një regjim që bazohet në vjedhjen e parave publike. Ju nuk keni parë ndonjë hetim nga SPAK në lidhje me këtë çështje, përsa i përket Erjon Veliajt. Ky është një kryebashkiak që synon të jetë nesër kryeministër. Nëse donit që për 13 vite të tjera të keni një Edi Ram bis, po një model të shëmtuar të Edi Ramës, një kopje të shëmtuar të Edi Ramës, atëherë mos reagoni, por unë jam e bindur që do të jetë e kundërta, sikurse këta njerëz sot janë ngritur, kanë lënë punën e tyre dhe kanë ardhur për të reaguar kundër kësaj vjedhje, shumë të tjerë do t'i bashkohen kësaj kauze.